tego studentina. Unë sot jam me një dizolonjë, po vetë me gili nuk kaj fare, apo jo. Nëse të gjithë besoj e kemi bërë të faktën një pjesë të jetës, kemi marrë telekomandën, si se e kam atë telekomandën, kemi marrë telekomandën dhe kemi filluar të këndojmë dizolonjën, ose edhe shumë këngë të tjera të kësaj natyre. Për shumë la mund vendos një atë... Pritë, po më kujtohet. Kisha shumë këngë. Vetëm Adelina Ismaili nuk e bëjë sa jo shtrije dhe bëndë të unazëm, fletën, sa vepra cirku kështu në skejnë, ato se imitoj do të më vje shumë ke. Këto e vebë, se është shumë e bukur, vetëm se nuk kam kaqërejda sot si dashnër diko. Nejse, me rëndësirë që ne kemi një repertor të bukur të këngëve që brez pas brez i mbajmë mund të pak të një apo edhe dy fjalë. Me muzikë do t'jemi dhe tanim. Muzikë shumë bukur, sepse vetëm këshune mund t'jemi in for life dhe mund t'jemi fan se fan i zi në kote fundit. Në fan day, në ditën e sot, ne kemi shumë gjërat bukra. Kemi muzikë të mirë, po unë jam bërë si një ditë dëllojt dhe ju më vedos t'i këngën e bananës në sfond. Okej, kjo ishte më mirë, kjo është më bukur. Do t'a njitim edhe me Jessie J me Domino, madhë dhe sa koherent që jemi me muzikën. Me rëndësia që jemi pra bashkë. Fundjava ishte shumë e ftohtë, edhe hëna gjithashtu vjen shumë ftohtë, thoshë që mbulohuni mirë e mirë dhe ju lutem ndryshoni këngën dhe vini në shalën në një gjë pa diskutim, që të kaloni sa më mirë. Unë isha në Kosovë gjatë fundjava, që kishte boru, knaqa, urgëtova, kështu që gjithë hapësirë për të përshëndetur gjithë fan lovers që janë në Kosovë, në Prishtinë, ku do të jetë na ndjekin. Bëni mirë të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, pse jo, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin tonë intv.pl, shumë gjëra të bukura kemi atje, kështu që mund të bëni pjesë jona pa diskutim. Çfarë kam për thënë tjetër? Kemi të ftuar shumë special ditën e sotme, është Laura Nezha. Kush nuk ka qarë me këngën e Laurës Jo Se Di, njëherë një kohë që kishte të këngë magjike. Një vajzë që ka spikatur dhe në aktrim, po ashtu edhe në muzikë, për të biseduar edhe për projektin e saj më të fundit muzikor, ne do ta kemi pak më vonë në studio. Tani si një didollonjë vërtet, unë ju ftoj që të shndërrisni ditët tuaja, të jepni një shkëlqimin e duhur me Telekom Albania. Këtë mund ta bëni fare mirë madje dhe që sa më update, se u takon paketave të shumta që Telekom Albania sjell për gjithë ju në Shqipëri dhe kudo, ky është rrjeti që na bashkon në Europë. Minuta, mesazhe pafund e 4 gon për herë të parë në Shqipëri. Teksa keni Telekom, telefononi njerëzit që doni se ne filluam. Shojmë këngën e parë. U largove pse u fiken. Kisha ndërmend të merja të festave, po shumë dita bëhem komplet shuzipem me vizitrish, po e lë mos rrezikoj me këtë të fundit. Po që kemi shumë ditë lindje sot e dini, pa fund, në fakt dhe fundjava ka qenë kështu një fluks ditë lindjesh, sa i takon gjithmonë këtyre personajëve shumë të rëndësishëm që mjafton që një qepik pikë televizit bëhet lajm, bëhet super zhurmë mediatike dhe ne e përflasim kudo. Tani, e nisim pak me Kate Moss, një modeli legjendare, ka ftuar 42 vjetorin po thuat ja i duken vallë këto vite që i ka, në asnjë mënyrë i ka thënë në pasaport, askund tjetër. Është një heroin sa i takon modelingut, sidomos në vitet 90 ishte një ndër ikonat e asaj periudhe, ka festuar gjithashtu 28 vjetorin, një nga këto personazhe le të quajmë kontravers, në mënyrën si këndon por edhe në grimën dhe në lukun e saj që përçon. FKI Twix, për cilën u fol, e cila në prill 2015-s ishte dëmë ku fejua me Robert Pattinson. I pam disa shëtitje në Paris, sikur donin njëri tjetrin, edhe unë naz në gisht, ja pam, pra atë punë unë kam dy, po nejse. Dhe çfarë ndodhi? Në një farë momenti, kjo vorbula e dashurisë, diku u zhduk, sepse folën për një divorc dhe ndarje të mundshme të çiftit. Tani momentalisht do jina janë bashkë të dyja, apo nuk janë? Se nuk i kuptoj kur filozofitë të çifteve të showbizit. Nuk kanë folur dhe nuk e kanë komentuar absolutisht fare këtë situatën. Tjetër, ne gjithsesi i urojmë shumë gëzuar dhe 100 vite të tjera sa i takon 28 vjetorit të personazhit në fjalë. Për të kaluar tek një artiste nigeriane, Sade, e cila ka festuar 57 vjetorin, kështu që ne i urojmë 157 vite të tjera Sade dhe madje madje një produksion tjetër së shumë interesante në muzikën që ajo sjell gjithmonë dhe e servir për gjithë publikun. Kalojmë tek përsëri një fenomen i vitit që lam pas, është Kieza, është ajo vajza që ditëm që kështu ka një trup super mega tonifikuar, për cilën do flasim pak më vonë, më në detaj sa i takon jetës së saj dhe asaj çfarë më shumë dipër të bëj. Le të themi që ishte një pop singer që bëri diferencën në vitin që lam pas me atë super hitin Hideaway që edhe e bëri dhe e ngriti shumë lart në muzikë ndër të tjera. Për të kaluar tek Michelle Obama, ka festuar të dielën Michelle Obama 52 vjetor, që ka pas atmosferë feste në shtëpinë e bar, shtëpinë e bar gjunaf që nuk shkuan bënë një vizitën e tjerën. Edhe Lil Jon, një tjetër reper i suksesshëm dhe shumë i dëgjuar ndër vite e dekada, 45 vjetorin ka festuar. DJ më i përfolur i momentit dhe i vitit që lam pas ka qenë Calvin Harris, herë nga produksionet që flisin për dashurinë, herë nga dashuria që ka patur me shumë nga personazhe të famshëm. Ne kemi përfolur shumë, sot do flasim vetëm për 32 vjetorin e tij, për të kaluar tek një rock singer që është Kid Rock, që thon gjithashtu 45 vjetorin dhe e mbyllim me një artist
është sa i takon futbollit, kush e do futbollin mund të festojë, se feston Pep Guardiola 25 vjetorin. Tashmë apo e bëra çmer, si gjithmonë si vetëm futbollistat. Nëse kjo është çështje që duhet të parë me kalimin e kohës. Ka shumë ditëlindje që kisha parë ndonjëherë dhe u lodha ç'është e vërteta. Si edhe produksioni që le të themi e ka bërë verën më të bukur se kur. How deep is your love? Ne akoma s'e kuptuam shumë këngën. Mirë, mes të qeshurave dhe muzikës së mirë, ne mbetemi përsëri te këto historitë dashurisë, se mua m'pëlqen shumë të flas për dashurinë, siç edhe mund ta keni vënë re ndo të tjera. Kësaj herë, e gjitha kjo konvertohet në një top 5 në fakt Unë me zor po e dallohet, mundoj të na kopjoja me stil, por ma ka zënë ky as tek u afër dita ndreshet. Nëse ja e lexojmë tani më. Top 5 ka në qendër personazhe që janë dashuruar gjatë xhirimeve të filmit, kështu që ka ndodhur shpesh në fakt. Rachel McAdams dhe Ryan Gosling. Filmi The Notebook ka qenë vendimtar për karrierën e dy aktorëve në fjalë. Diçka që shumë pak e dinë veç famës së madhe që morën dy aktorët, gjatë xhirimeve të filmit u dashuruan me njëri tjetrin. Ryan ka shprehur këtë i pari dhe madje i ka thënë regjisorit të filmit e kam të pamundur të punoj kështu dhe i shprehu dashurinë vajzës në fjalë. Pas përfundimit të filmit ka qëndruar edhe 2 vite bashk, fundi nuk ishte aq i bukur sa vetë përfundimi që keni parë dhe mësuar të shihni shpeshherë në film. Së dyti, vjen Michelle Williams dhe Heath Ledger, të dy janë njohur tek filmi Brokeback Mountain, ku në fakt personazhi Heath është i martuar, por Michelle ishte mbas disi dashuruar me një mashkull. Pas përfundimit të filmit vazhduan të dashuruar, por jo për shumë kohë, duke qenë se aktori u nda nga jeta, ata së bashku kanë një vajzë në moshë 8 vjeçare, mund të që flasim. Për të kaluar të dyshja më e njohur sa i takon këtyre dashurive në film, Angelina Jolie dhe Brad Pitt, shembulli konkret është filmi Mr. dhe Mrs. Smith, ku të dy aktorët u dashuruan mbas me njëri tjetrin. Ata vitin që kaloi u martuan, dhe së bashku kanë 6 fëmijë dhe janë portreti ideali një familje të shëndetshme dhe të lumtur. Edhe Jennifer Garner dhe Ben Affleck janë pjesë e këtij top 5. Nuk na pëlqen dhe nuk na ka pëlqyer fakti që Ben Affleck pas ndarjes me Jennifer Lopez u dashurua me një tjetër Jennifer. U dashurua në filmin kinematografik të vitit i prodhuar në 2003-shin, film që dështoi gjithashtu Daredevil, por të paktën ju mbeti dashuria e cila zgjat deri në vitin 2015 dhe më pas u nda, një lajm që ishte i bujshëm dhe ky e fundit. Për ta mbyllur me Rachel dhe Daniel Craig, të dy aktorët janë shprehur se kanë qenë miq shumë të mirë për vite me radhë, por kur u bën pjesë e filmit The Dream House, u dashuruan dhe ndan që të dy një u ndan nga bashortet përkat për të nisur një kështu romantë të re dhe të çmendur dashurie. Dhe si përfundim ton, po pse u ndavë çfarë edhe këto thon, po ajo mkalli çfarë më bë. Si zot Energy Band në këngën e tyre, që unë dua shumë, e shohim. Fuck you so opinionated saying how you do it but they did it baby. Si lambadar po duke. Do flasim për një tjetër personazh sa i takon aktrimit me shumë perde shumë rëndësishëm ndër të tjera, por lajmi që do të cilën tani nuk është dhe kaq pozitiv. Ama le të mendojmë që do ta kryej funksionin e saj duke shërbyer kështu si mësim dhënje për pjesën e mbetur të aktorëve. Në fakt ajo që kemi vënë re shumë sa i takon personazhe të famshëm, por Frito dhe Leon e bukur dhe të famshëm, Leonardo DiCaprio, janë këto sakrifica që bëhen për hir të profesionit, i konvertuar kështu një pasion të madh me cilin ato funksionojnë disprojnë dita ditës. Çfarë ndonë rasti konkret? Për të bërë pjesë e një kasti të filmit, për të shkëlqyer dhe që në fund të ditës të jetë i pozicionuar mjaft mirë këtij filmi në box office apo të marrë një çmim, të çojë një trofe në shtëpi apo të marrë edhe rolin në fund fundit, sigurisht dhe shumë të majë me parash, duhet ta themi këtë të fundit. Ndoshta këto artistët, kryesisht aktorët, sakrifikojnë shumë. Duhet të shtojnë në peshë, të presin flokët, kjo është detaj jo shumë i rëndësishëm, po të kalojnë këto devijimet e masës dhe peshës drastike. Të shtojnë apo të dobësojnë më shumë se ç'duhet. Pjesë e kësaj situate ka qenë edhe Christian Bale në fakt. Çfarë ka ndodhur? Një aktor i njohur për fizionomin e tij interesante, simpatik sa të duash, po kur bëhet shumë i dobët nuk kësa na pëlqen shumë. Pastaj ndodh që ky shëndoshet shpesh dhe gjitha kjo në funksion të filmave. Te gëshojmë dhe në foto, okay, un mund t'i eliminoja dy anësh, ti thjeshtoja madje lia këto të mesit, ku duket më vërtet bukur, po është dashur shpesh herë ta shohim super të dobët për t'u përshtatur rolin që mund të ketë patur në një film. Shpesh herë ka ngrohen pafund, madje edhe pas fundit ka përfunduar mbi peshë gjithmonë në funksion të filmit dhe të rolit që ai ka patur. Ama detajet apo le të themi rezultatet e gjithë kësaj po shfaqen tani edhe efektet anësore, sepse ka treguar një ndër websajtet më nëzë sajtë e konë medjas dhe lajme veros, kanë rëfyrë që personajë në fjallë është përballur kohët e fundit me problemet të mëdha shëndetësore, vetëm për këta arsye se ka patur luhatje të peshës në mënyrë drastike dhe të frikshme madje. Momentalisht ai i shfaqë është vetëm 41 vjeçar, po ta mendosh mirë dhe nuk duhet të bëj gjëra të tilla. Listohen një sër sëmundjes të tipit infarkt në zemër, depresion dhe probleme me sistemin imunitar, çka është shumë problematike në momentin që flasim, kështu që bën mirë sa është në kohë, ti vë gishtin kokës, se jo çdo gjë ka dhe me një rol apo me një profesion apo me një film
që ti mund t'luash. Ka gjëra më të bukura dhe më të ndhanie që duhet edhe ti vlerësosh sa ke kohë mbi gjitha. Ne do të cilëmi tjetër produksion tani, më le të themi është një triologji muzikore kësaj here, po flasim për Pia Mio, po flasim për Chris Brown dhe për këtë djalë që po dëgjojmë tani, Tyga, të tre bashkë me Do It Again. Kjo është pjesa ime e preferuar, ku bëhet ky para kalimin nga toka dhe ngrihet kamera lart, që është shumë i bukur ndër të tjera. Flasim pak për rrjetet tona sociale dhe për temën që ka lëvizur, postuar pafund në Facebookin të Vollbenia sa i takon kësaj fundjavë. Ndërkohë ne mund të jemi në stop bashkë në rrjetet tona sociale. Është e vërtetë tani ne jemi përballë këtij fakti që jemi shumë të involvuar të përfshirë në rrjetet sociale. Rrimë telefon me vete, por edhe me karikus me vete. Shumë e rëndësishme është edhe kjo. Kështu që vazhdoni na frekuentoni ne në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, jemi edhe në Twitter. Jemi në kanalin tonë YouTube Interval Albania ku aty keni të shkarkuar çdo puntat të mundshme sa i takon çdo programacioni këtu në Ink, kështu që mund të dëgjoni çdo emision edhe mund ta rishihni sa herë të doni, gjithmonë për në favor tuaj dhe për shefin tuaj. Por çfarë po flisim ne në Facebook? Mos është harrova website-in interval.al, shumë lajme interesante sociale, por edhe që i takon showbizit. Një sondazh shumë i bukur ku janë këngët shqiptare ku i duhet i vlerësoni vet, dhe duke klikuar, duke votuar këngën tuaj të preferuar, në të premten jepet top 10 e këngëve që ju më shumë të keni votuar, se në qendër të gjithë kësaj duhet të jetë muzika që ju doni, kështu që ne për këtë kujdesemi më shumëti. Tani ne shohim pak komentet që keni bërë ju në Facebook, po flisim për çfarë arsye do të braktisit ditë gjithçka. Pse do ta bëni dhe për këtë do ta bëni? Ana thotë nëse do fitoja lotarinë amerikane me kënaqësi, Iza thotë do braktisja gjithçka nëse vjen Harry Styles në Shqipëri. Eri thot Ragmi do bëje bardh. Meti thot do, nëse më ringjallë gjyshi. Altiana thot nëse fan day do përfundonte. Mos e thuaj larg qoftë ku do të trokas. Angelina do praktikisht gjithçka nëse do mbilet lotaria amerikane. Nëse do jetoja në Sydney thot Juliana. Personi i zemrës është në nevojë për mua nëse fitoj lotarinë thot Samira. Shumë pas kanë aplikuar për lotarinë. Riti thot do praktikisht gjithçka nëse do mftonte Fatma për kafe. E ti do që më paguaj kafen. Ndërsa Sabri thot nëse do më ditë puna që doja në Londër. Marinela thot haj Fatma, do bërgjit se gjithë ka nëse do vije në dyshim lumëturia e familjes time. Je më e mira dhe ti dhe faleminderit që komenton. Ndërsa Sara thot nëse do më kërkonte një person i veçantë ta bëja me shumë dëshirë. Izabela thot nëse do shkoja në Amerikë, nëse kap një loto me 100 milion dollar thot ke, flamuri nëse ajo do vinte me mua, sa e bukur e të dy deri në fund të botës. Pastaj Rona thot do braktisja gjithçka nëse më jepet shansi të flej në klasë. Orën e parë së dytë, se unë orën e tretë prilisht mua mbilte gjumi. Roxi thot nëse do isha e lumtur me gjithë që dua dhe që më duan, ndërsa dikush tjetër thot nëse dashuria e destimit do më thonte të lija diçka, para do ta bëja. Se nëse ke dashuri nuk ke kurrë varfër. Të pak nuk shumë ndojnë kush është kënga këtë të vit. Tani, unë asë që e mbaj më, ndë shojnë bashkë. Edhe kjo është kënga bukur, se ne këtu komentojmë çdo këngë të mundshme që mundaj dhe bëjmë kështu kritik arti, po nga këto të kalibrit të rënd. Më rëndësi është çdo këngë të vi përshtat me sensin e humorit që mund të kesh. Ti do të ka raste që ta del të ngjitë dhe dëgjon me dëshirë të madhe e madje. Flasim për një vajzë që ndër të tjera ka festuar ditëlindjen këtë fundjavë, se nuk e kishte thënë, është Kjeza. Po vitin e kaluar, po të bëjmë një rezime, ne kemi të folur definitivisht shumë. Jo për lajmet të tipit u zhveshu, veshu, ndau, rozuan tapetin e kuqit të tjerë, por për muzikën interesante që bën dhe videoklipet që sinë shumë interesante. Në fakt, në vëmendje të produksioneve dhe shpive të mëdha të produksioneve, ajo ka qenë që me një cover që ka bërë njëherë një kohë, që ishte kujton të pak si ne dokonor në stilin e klipit, se është vetëm një portret këtu e lartë dhe aq arrit të depërtojnë publik me zërin, me atë që çdo këngëtar duhet të depërtojë në fundit. Kjeza në fakt të fat, e njohur me hitin e saj Hideaway, është rritur në Kanada dhe në vitet e fundit u sposua të zhvendosë jetën në Amerikë, e gjitha kjo në funksion të profesionit të saj të muzikës, për t'ju dhënë më shumë dhe për ta suportuar më shumë karrierën e saj. Në 2010-ën ka punuar dhe ka studiuar në fakt për balet. Ka dashur të bëjë gjithmonë balerinë, prandaj është shiri dhe shumë në sinkron me personazhet që zgjedh të bëj koreografi të ndryshme në performanca skenike apo edhe në videoklipe ndër të tjera. Gjithashtu ka rrëfyer një ndër intervista të pakta vlen thuhet do kjo që ajo jep, që influenca më e madhe për të është Michael Jackson dhe vdes këtë fundit e ka mbret sikur të ndodhte me 80% të artistave në mbar botën. Kur ishte vetëm 18 vjeç, ajo ka filluar të shkruaj muzikë për herë të parë dhe kur themun që duhen dhe këto situatat jo dhe kaq pozitive, u influencuar nga divorci i prindërve, kjo e ndihmoi që gjithatë çfarë kishte mbledhur, ti nxitë në një mënyrë tjetër, le të themi që kamuflonte paksa situatën ndihem më mirë kështu ku teksa shkruan dhe muzikë dhe është përkthyer mjaft mirë në ditët e sotme. Pastaj kishte marr pjesën në Miss Kanada, më kisha parë them të drejtën, tani nuk më duket në rrugë botën, në super rrugë, po pas ka marr pjesën në Miss, nuk ka fituar, as shoqëruar se para se dyta por ti ka pjesë marrë në raste të kësaj natyre. Në 2005 e ka bërë këtë. Ai që më ka bërë shumë përshtypje te Kjeza, në fakt
janë stili flokëve, modeli si tia i bën flokët në mënyrë shumë çuditshme, edhe pse unë nuk do ta merja kurrë që të merrte me flokët e mia, ka treguar që flokët i rregullojnë gjithmonë vet dhe nuk ka shanse që grimierja apo artist makeup të merret me këtë pjesë, këtë ta bësh shumë mirë vet. Vetë këndon, shkruan muzikë, bën muzikë të mirë, jo vetëm për veten, por edhe për Kylie Minogue, për ikona pop, madje edhe për Rihanna e ka bërë këtë të fundit. Vitin e kaluar ka bërë xhirën e botës me Hideaway, që do bëjë xhirën e saj në Fan Day tani. Personi që do sjell tani për gjithë ju fan lovers është nga këto personazhe që mjaft ta shohësh një frekuencë të caktuar sekonde madje dhe do dashurohesh me të. Do fitoj zemrën e gjithëve ju sikundër ka bërë në shown më të ndjekur në Amerikë të Ellen Show. Në fakt do të çmend audienca për këtë të fundit, po ja vlen dhe ta shohësh dhe ta dashurosh. Është Kea dhe është një vajzë e cila është vetëm 8 vjeç, po ta mendosh, po pasioni i saj për muzikën ka filluar që 4 vjeç. Shohim edhe video në fjalë në fakt, ku ajo ka 4 vite që fillon të kërcen në mënyrë të tmeshme dhe këtu po kërcen këngën e Drake. To call me on my cell phone late night when you need my love. I know when that hotline bling, that can only mean one thing. I know when that hotline bling, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you and me, Unë sa herë shohë për çirin maksimum. Nuk di sa nga ajo që unë po thoja më lart të pëlqua tek ju. Kea është 8 vjeç, ka 4 vite që merret me këtë kërcim, ishte një ndër këto personazhe talentet e themi që shpesh herë në Ellen Show janë kështu, le të themi prononcohen mjaft mirë. Kërceu këngën e Drake, ai ishte profesori që e ka mësuar, po mund të them me pa dorash ka fare madje që Kea kërcen dhe më bukur dhe ai që duhet ta shoh këtë video një herë 10 herë madje është Drake, që të mësoni aty lëvizje dhe ne mos qeshim më me mënyrën se si Drake kërcen në këngën e tij. Po ja vlen të dëgjohet sërish besoj unë, mos e shikoni Drake mbyllni syt, po dëgjoni këngën. Vjen tani. Tani është ajo pjesa ku ne le të themi që ndjehim pak situatën me këto produksionet më të reja dhe më të fundit muzikor që vijnë kudo në bar botën. Coldplay ka qenë le të themi të inspiruar mjaftueshëm gjatë vitit që lan pas por dhe gjatë kësaj periudhe vijuese. Tani vetëm ti që po na ndjek tani mund të jesh personazhi që ose gjyshja ime që nuk i kanë bërë një këngë Coldplay se e kanë marrë me radhë. Për shembull ky vokalisti i bandës Chris Martin që është një djalë simpatik, vlen thuhet kjo, mendohet që këngën që pati më herët, produksionin e mëparshëm, ja kishte bërë Jennifer Lawrence, ëh? Me cilën nuk përfaqë si kishte një flirt të tjerë të tjerë. Kështu bëjmë të artit e lidhës, të bëjmë një këngë, pas të ndajesh. Është shumë interesante, po ta mendosh mirë. Kënga që lançuan më herët, po të bësh një llogaritë saj natyre ka kapur me gjithë kafshët e mundshme. Si fillim në videoklipin e këngës së mëparshme, kishte vetëm majmuna. Tani ju këndoi zogjve dhe produksioni i radhës me siguri do të jetë një xhirim kështu në kopshtin zoologjik që ti pushin gjithë kafshët dhe shpëtohem sepse do ketë një album me 10 këngë për gjithë kafshët e botës që mund kemi parë dëgjuar ndonjëherë. Kjo është thjesht batutë, po më gjoj Coldplay nuk na e sjell më këngët kurr këtu në emisionin ton. Kënga ka pak që është lancuar dhe kanë treguar që sigurisht si gjithmonë janë besnik vetëm ndaj vetes. Është një produksion i vetë bandës se kanë krijuar dhe kënduar dhe ideuar videoklipin të gjithën vetë djemt e Coldplay. Është xhiruar nëpër male, kanë ofruar disa sekrete të vogla profesionale të tipit që jemi lodhur dhe stërmunduar dhe rrëzuar pafund, ama në fund fundit produksioni ka dalë ashtu siç ne donim. Është në dorë të publikut ta vendosë si shkëlqim apo rënje. Ne shohim tani. Ne jemi në studio dhe unë kam Laura Neshën tani në studio. Tani para prakishëm duhet të thëmë pas të mirë se erdhe, apo të pëlqen studio? Po më pëlqen shumë. Më pëlqen se ka shumë ngjyra, është ka hapësirë, ka jetë, ka energji. Është edhe ngrohtë. Çfarë do më shumë? Asgjë dua. Ty që desha merdhe, jam shumë mirë tani, jam super mirë. E nis javën me shumë pozitivitet. Ka thënë vetë që ke një portret shumë pozitiv. Po ma kanë thënë, ma kanë thënë dhe më bëhet shumë qefi që u përcil kam njerëzve energji të mirë. Edhe kur këndoje të kënga magjike, baladë, super baladën që i bërë gjithë shqiptarët e qajnë, dhe ta thejmë me këtë mjë, ose ti prapë, edhe pse po qaje, portreti ishte pozitiv, dhe po kjo përre. Qaj përvuajtur, shumë përvuajtur, dhe të vinë të kishë për mua në atë moment, pra të kishë për vetën, mua të më prek të kënga. Duhet ta themi këtë. Mirë se erdhe, do ta nis javën me ty dhe jam shumë e lumtur për këtë. Faleminderit. Tani më thuaj ti si je, si kalove? Mirë jam. Çfarë bëra gjatë javës? Çfarë bëra gjatë? Asgjë të veçantë. Ku bëhesh? Jo, sinqerisht.
mirë, mirë, kaloj, kaloj, si çdo fundjavë tjetër, pa. Mirë, e rëndësishme është që s'kishte lajme të këqija apo momente të jo të gëzueshme. E di çfarë më ndoja në fakt, ne mund të zgjehem në dy vende përkatësisht, ose në studio duke regjistruar një këngë ose në teatr për prova sa i takon projektit radës. Nëse nuk e gjejmë Laurën në këto dy vende. Merr ajo fjala prova, njerëzit. Pse rrin janë orarët e teatrit? Po, teatri kështu funksionon. Po, po, është vërtet janë orare shumë të zgjatura, është punë që nëse nuk je atje gjithkohë, nuk bëhet në vend tjetër, nuk bëhet në shtëpi. Edhe shkolla e tillë ka qenë, domethënë provimet tona kanë qenë gjithmonë në skenë dhe nuk mund të gjendesh në vend tjetër përveç se nëpër studiot e teatrit. Se tani më kujtua, meqense më dolet te kjo tema. Ti ke konkuruar dhe për regjitë për teatr dhe për aktrim. Po, po. Dhe ke qenë gjithmonë dilemën këtë apo këtë se po të kërkoni të dy sektorët paralelisht. A je penduar që gjithë dhe regjinë? Jo, nuk jam penduar. Nuk jam penduar sepse nëse unë kam pasur të dyja këto pasione brenda vetes, regjia më ka lejuar që ta bëj aktore. Po. Kështu që jam në dy në një. Po kur do të vazhdosh One. Wow, Thein, high five tani sa mirë të tonë të disë për ditë së bëllqeka. Të shumë mirë. Tani, të shohim në dalje televizive është shumë të kurua, gjithmonë, në mua pëlqejnë kjo gjë. Pyetja ime që më vjen shumë natyrshëm, meqenëse më shumë të kam parë në ekran sesa kështu nga afër, edhe për të ti e ke fajin, që ne shihemi për ekran. Do ta rregullojmë. Okej. Kjo do përmirësohet. A është dhe të krijon përshtetin sikur imazhi i Laurës është po kaq i kuruar dhe një ditë zakonshme. Je më shumë e takave, e atleteve, e konvencave, dua të njohem kështu jashtë. Mua më vjen mirë në fakt, nuk është se jam kaq e kuruar apo unë jam një natyrë që më pëlqen shumë naturalia, do të thon stili jo shumë i rënduar, ndoshta këtë edhe transmetoj. Po në përditshmëri nuk është se jam kështu, më pëlqejnë takat, më pëlqejnë shumë. Kur lëviz me makinë sigurisht që e ngjet makinën me taka? Po, edhe kursin e kam bërë me taka. Çfarë thua? Dhe ka qenë shumë mirë. Çfarë thua? I ndroja marshat. Ua, si me marshë ke makinën aktuale? Jo, tani e kam automat. Jo, në kursin na duhet kalonim atë etapën, e ke parasysh. Po, patenta. Jo, tani jam automat dhe jam shumë e qetë. Se me këtë trafik që kemi ne në fakt është mos ba kujtoj. Legjish bërë të ftohtë një herë. Po, sot ishte shumë ftohtë. Me vërtet. Ma the në fakt sa erdhi fakt, kam shumë ftohtë. Pse i ke aq frikë qenë? Thu trëmb nga bani. Mos më nxirr të gjitha. I kam tmerr, edhe nëse një njeri do të më trëmbi, është vetëm nuk e di nga e kam marr këtë fobi. Dhe për t'u treguar edhe teleshikuesve kur unë erdha tek porta e televizionit tani rendi një qend drejt meje që nuk e di dhe unë sikur ta parandija që jashtë që diçka do kishte. Po, do ishte në fakt, do më priste një leur aty. U tromba shumë dhe vetëm pamja atij që po rente dhe unë mbylla portën. Këmbët e mia nuk mbaheshin për 10 minuta isha duke u dridhur atë. Atë më qoftë fatma turi të më lësh sa qetësohem 10 minuta. Se fatma ishte duke më marr me vetë. Hajde këtu në studio do bëjmë krimin, do bëjmë këto, do bëjmë atë. Unë erdha gati. Kur mbaron është fan kur e diskuton pasi mbaron. Kështu dhe në fan dhe shkojnë shumë këto bisedat. Gjithashtu nga bisedat tona që kemi patur, kam kuptuar që ti je shumë i lidhur me motrën. Po, jam zakonisht. Shumë. Është më e madhe apo më e vogël? Fat i madh që e kam. Është më e madhe se unë, ajo është në një profesion tjetër, ajo është mjeke, nuk është se kemi të bëjmë. Kështu, megjithatë, edhe ajo kuron të bukurën, kështu që mund të thuash se është edhe pak artiste. E shijon shumë Martin. Në vërtetë e pëlqen. Ndajmë çdo bisedë, e kam shoqen më të mirë që mund të kisha pasur ndonjëherë. Sa qejf. Megjithëse është edhe kështu kuron të bukurën, i kap këto detajet. Çfarë kritikash të bën më shumë? Se që thotë fjalë mira, thotë se këtu po e thon gjithë lart. Jo, më thot vërtet i kërkoj kritikat për saj. Më thot vërtet shumë fjalë të mira, po duke qenë se un jam natyrë që e kritikoj shumë veten, nuk lë vend që më kritikojnë të tjerë. Ky është problemi im i madh. Tani problem. E kritikoj mjaftueshëm. Domethënë un jam me afta shikoj veten time me lup. Po kjo gjë më ndodh tek vetja, nuk më ndodh tek njerëzit. Është qyrës ime, jo më zhivje mua me lup. Jo nuk e thash në pamjen e vetëm në pamjen e jashtme se dhe aty e shikoj veten. Laura po më trëmb. E thash në përgjithësi në kompleks, domethënë që ja shikoj. A ja tregon se projekti i motrës të parës në së distiu si duket kjo? Po, sigurisht. I ndaj lajmet me të çdo gjë të re, edhe ajo me mua, jemi gjithkohë këtu në telefon. Edhe kur nuk flasim dot që jemi me njerëz, kuptohemi me kode, që jemi në përvendet e punës. Ka kaluar këtë fazën. Wow, e pa parë fare. Ju kam për skenë filmi, jeni që të dyja. Po muzikë dëgjon? Shumë. Dëgjoj, po dëgjoj. Në makinë dëgjoj më shumë. Domethënë kur kam qetësinë në dur, sigurisht që është një pjesë e rëndësishme e ditës time, nuk më ndahet. Por nuk i dëgjoj gjë më me atë syrin që të shikoj çfarë bën kjo që mbas ta bëj. Gjë e re ka dal apo më shumë e shijoj tani.
sa që. Po gjithkohë e vogël kam dëgjuar më shumë. Në adoleshencës është periudha që njeriu dëgjon më shumë, kam përshtypjen muzikë, se tani impenjimet e përditshme është çështje kohe, do qetësinë e saj çdo gjë. Mirë, do dëgjojmë një këngë tani, për çefin tonë. Hajde shojmë. Nuk kuptohet emisioni juaj pa këngë. Sa më pëlqen kjo pia mia, edhe kjo është bjonde, kështu si ti. Kjo është me origjinë shqiptare, më duket apo jo? Se di, unë kështu si ku kam dëgjuar, apo unë edhe ato që dëgjoj gabimi kam se nuk merrem fare me këto. Fare, i marr vesh e fundit lajmet ja, gjithmonë. E lajmet për veten e fundit i merr vesh. Po, po, po. Po, e kam punuar edhe këtë të fundit. Mjaftoi një bisedë që patëm një kafe dhe e kuptova të gjitha lajmet. Nuk jam e updateuar fare. Tani pyetja që duhet të ta bëjmë gjithë madje dhe të tërheqim veshin është kjo, pse ke munguar kaq shumë në muzikë? E vërtetë është, ma kanë vënë në dukje. U bë një kohë gjatë, po nuk e di cilës periudhi referohesh, se unë jam kështu, jam me etapa. Dola u shfaqa fëmijë tek gjeniu i vogël, ai çmim i tretë, gjëra nga këto kështu. I futa një pushim shumë të madh duke u marrë me shkollën, me gimnazin, i cili përfundoi shkëlqyer ashtu siç duhej, ashtu siç doja. Që nga prindi njerëz se këto duan. Jo, kënaqja edhe unë, sepse kam qenë gjithmonë për të thënë të vërtetën manjake pas shkollës, jo se ma kanë futur në gjak, po kam qenë fëmijë, madje mami tregon kur kam qenë e vogël. Kur kam qenë sa isha futur në klasë parë që fëmijët nuk ja kanë akoma iden sensit të orës, nuk e lexojnë mirë orën. Unë e kam pasur shkollën pas dite. Dhe rrisoj shumë shpejt. Dhe kur unë kthehesha nga shkolla, kujtoja sikur ishte natë. Dhe nata mund të përfshinte orën 8, 9, domethënë bëj shumë vonë për mua dhe vija nga shkolla nuk hiqja as këpucët dhe ulesha direkt për të bërë detyra. Dhe mami thoshte kam qenë fëmijë i dobët. Isha bebe shumë e shëndosh. Tani je shumë e shëndosh. Po ta mendosh mirë. Jo, kam ndryshim. Dhe mami thoshte, çfarë bën kjo vajzë? Ti duhet të hash një herë, nuk mund të marrësh mësime direkt. Jo, se më ikon ora mua. Duhet i kisha një herë gati për të nesërmen dhe kështu vazhdoi për shumë vite me radhë, derisa përfundoi fakulteti. Studente prap nuk haje bukë direkt. Dhe studente njëjta gjë, nëse më takoje në periudhë sezoni, stresi im i jashtëzakonshëm do të të përçojë. Jo, do kisha edhe kaq energji pozitive. Me vërtetë shkruaj që nuk kemi njohur kur ke qenë studente. Se unë aq dua. Dhe arënësimet po, e mija. Unë jam munduar gjithmonë ta mbaj për vete, po me sa duket të tjerëve do t'ua transmetosh gjendjen si nuk e rendot. Tani, do të thënë ti ke munguar se je marrë më shumë me studimet edhe me këtë, prandaj nuk kisha këtë. Po, kjo ka qenë arsyeja. Pastaj unë u riktheva me pjesëmarrjen time në këngën magjike me baladën që të gjithë e njohin sepse u prezantova me të. Dhe ai ka qenë rikthimi, pastaj pjesëmarrja ime në Top Fest dhe pastaj një pauzë tjetër për të mbyllur shkollën dhe gjithë impenjimet e tjera sepse më mbajtën shumë tërhequr. Jo se tani nuk më kanë mbajtur, po ndoshta përfundimi i shkollës më bëri që të kem pak më shumë hapësirë, domethënë për të trajtuar pjesën e profesionit nga njëra anë edhe pjesën e muzikës nga ana tjetër. Që është pasion, besoj. Do ta shohësh si profesion më vonë? Se je nga ato që nuk bën koncerte. Akoma. Po, e vërtet, i kam refuzuar në fakt. Po, e di. Them vërtetë, më kanë ardhur që me pjesën e baladës. Edhe ndoshta mund duket edhe pak kush e ka dëgjuar i duket e çuditshme që un kam pasur ato kërkesa sepse balada ka qenë e suksesshme dhe ndoshta për këtë arsye. Por e kam parë të arsyeshme në atë moment, nuk e di si do të vazhdoj. Megjithatë, për mua kënaqësia më e madhe është që po marr feedback-un nga puna, domethënë nga ajo në fund të fundit, kjo është më e rëndësishme. Kjo është e para, pastaj të tjera të vinë me kohë, nuk je gjërat rregullohen. Po, e vërtetë. Është klipi i parë ky që sollet tani? Joti? Po, është klipi i parë. Ah, e pa ke dashuri të parë, që të kuptohemi po, tani. Po, prandaj u bëra si manjake pas këtij klipi, duke e parë. Po, fal, sa kam bërë me montazh më tregu pa. 3 muaj, ja? Më shumë. Laura, çfarë ke bërë? Këtu çuna vetëm 4 muaj e ca. Laura. Po, janë punë intensive, jo 4 muaj dhe lëre. Çfarë thua? Të shkretët. Ti je sigurt që ato që kanë montuar klipin, nuk thonë montoj më kurrë të dytin. Jo, unë jam e sigurt për një gjë. I dyti duhet të vonoj ca një herë. Po jam e sigurt për një gjë tjetër që sikur unë në momentin pas u vendos çdo gjë, të kisha bërë dhe një lëvizje të vetëm pa sigurie që thosha që kjo duhet spostuar ose diçka të ngjashme. Nuk si do ndori. Nuk do kisha më shantë. Të ka, shumë e kanë gjykuar, trajtuar si Laura ndryshe. Po, e vërtet, ndryshe është në fakt. Unë jam e bindur për këtë fakt që është ndryshe. Me gjitha të, unë, materiali që jam aty, jam e njëta, vetëm se vini një formë tjetër dhe shumë për mua ndryshe. Si aktore dhe tyra është transformimi. Do me thonë të marrë spunton nga vetja dhe të sjellë diçka që publiku nuk e ka parë deri tani. Dhe për mua kjo është një gjë shumë e bukur, është e realizueshme, nëse e ndjen brenda se mund të sjellësh diçka ndryshe. Dhe kaq mjafton. Po, domethënë fakti që e kanë përcaktuar si ndryshe
dhe si diçka të veçantë më ka gëzuar shumë. Do të thotë që është realizuar një ndër qëllimet që ti ke patur për marr projektin. Ke bashkëpunuar sërish me Stine dhe unë të mbajmë që produksionet që ke thënë deri më tani të gjitha me Stine e ke patur apo? Po, e vërtet. E vërtet. Edhe kështu do të vazhdoj. Po. Bashkëpunimi kështu do të vazhdoj. Po, e di çfarë më intereson? A do ketë një bashkëpunim midis teje dhe Stines? Po. Ka vështirë që ngjitin zërat e tua. Po, është e vërtet sepse kur unë marr demo të kënduara prej ti, e shikoj domethënë që ka shumë përputhshmëri në Z, absolutisht jemi të dy këngëtarë të pak a shumë të njëjtit zhanër. Kështu që edhe bashkëpunimi jam shumë kurioze edhe unë në fakt, nuk e kemi provuar, nuk i kemi kombinuar zërat ende, por që kur të vi, se nuk ke as bashkëpunime apo të bëjmë një llogari tjetër. Jo, nuk kam, por nuk është se kam qenë kaq shumë aktive që domethënë me kohën vjen çdo gjë, kështu që do të thosh klip, do presim 4 muaj sa të montohet, nëse do jetë klip. Jo, un premtoj, i premtoj vetes një herë, jo njerëzve që punoj. I premtoj vetes që nuk do t'i shikoj më gjërat me. Ja, do të shohim. Kështu them gjithmonë un po. Si ka qenë feedbacku këngës deri më tani? Ka qenë shumë i mirë. Pse një titull anglisht? Po sepse kështu ka rastisur, jo se u nisëm me këtë gjë. Po. Përkon me pjesën që përsëritet më shumë në këngë, edhe për këtë arsye. A mendon ti kështu siç le të them, mendojnë 45% ose mbas edhe 50%, po edhe 60% mund të jenë që Laura këtu vjen shumë e nxehtë, shumë seksi. Është edhe tema e këngës së tillë? Është thënë teksti është. Është do të dorën tre unë atë këngën. Absolutisht po. Nuk e dramatizuar ndër një situatë. Ka këngë që janë transmetuar shumë më shumë, domethënë që janë transmetuar në orën 3, edhe që në mëngjes madje. Po jo, nuk ka asgjë me këtë. Është një klipi është munduar t'i përshtatet atmosferës që kërkon kënga. Është një variant, sigurisht që njerëzit mund të kishin përfituar çfarë do lloj klipi në të. Ne dham këtë version. Shpresoj që ta kemi bërë mirë. Unë jam e kënaqur me si është klipi. Edhe sidomos me intro natyrë TV a Laurës. Te intro keni çfarë ka bërë Laura në këtë emision? Laura Knoll, Laura Knoll, Laura Knoll të gjitha. Ajo ka nisur vërtet si shaka në studio dhe kur unë më kam dëgjuar thashë, jo, kjo nuk do mbahet. Ajo është më bukur. Por ajo është një gjë që ka ngel shumë në mendje dhe në një farë mënyrë edhe më prezanton. Do të komentohet edhe shumë pas. Duke qenë se është dhe një rikthim, po. Po, tamam një rikthim. Mirë, do ta shohim pak bashkë, të pëlqen të shohim. Patjetër, patjetër që do ta shohim. Shohim këngën. U, erdhëm. Erdhëm. Bëllë e për vetën të ekranë, si shumë bukur duke është. Po, Laura shikon vetën monitor shtatë dinit. Ta njerëzit që korrigjojnë vetën si puna ime, e shikojnë shpesh, që ti bosh tani. Ti e ka qurejtë në të vërtetë në të vërtetë? Po, po. Po, shumë bukur ike dhe ka qurejtë, po dhe këto bukur të rinë. Thashtë të ndryshoja, i kam prerë, i presë her pas ere, se nuk i duroj do të ato majat, po i presë. Ma dirë shumë të vizet pra parë që i kudë të ka apo këshu i mbledh, tak, tak. Po, kam jam praktike, pra ndër po them, nuk jam të që... E kam bërë në rekë të të fundit. Tani, bëjmë pak boshti numerik të jetës tënde. Se po bëja ta llogari unë dje tek ta po të studioja. Bëhet kështu. Linde ti linde. Ne nuk të njihnim atëherë. Ja më sigurisht atë kur çaje me këtë timin e bukur çaje dhe ti vonte si muzikë për prindin patëm. 4 vjeç këtë punë, këtë histori kam pasur në përshtëpi. Po, do bëhem aktore, merja posta histori që kam. Fusja kokën tek lavatriçja. Sepse aty ku mbonte zëri. Kam qenë një fëmijë shumë e çuditshme, kam qenë në botën time dhe mami thoshte ajo vajz, gjithë shtëpia tmerroi, babi, elektricitet ka aty brenda, dil, mos ri aty. Mua më pëlqente sepse aty kishte atmosferë, pastaj kemi pasur këto raftet edhe fusja kokën aty tek qelqet, te qoqurina se ku mbonte zëri, merja po, merja ujë, e vija këtu që të pikonte loçet e çaja. Ose e bukur kjo. Merja librat e motrës që ishte më e madhe dhe interpretoja me librat e saj me leximin, me çka kanë qenë ato. Sa bukur, edhe gjithë këto janë përkthyer në profesion tani dhe kjo është besë po, triumf. Po, prandaj them që unë nuk e kam rastësi këtë gjë dhe nuk do jem absolutisht asnjëherë e paluntur me profesionin tim. Përkundrazi, nuk do kishte një gjë që unë do dija ta bëja më mirë në jetë. Ndoshta do bëja kompromise, njeriu bën kompromise gjithmonë dhe e di shumë mirë që me rezultatet të cilat unë studiova unë nuk kisha vazhduar çfarë do lloj shkolle. Tamam, këtë do ta. Ama shpirti imi përket skenës. Po gjithë motra e parë ishte mjeka, nuk të ta injektuan prindit që ti bëheshe po gjithashtu mjeke. Fatmirësisht më lan zgjedhje të lira. Ata e dinin që ky pasion, këto pasione mua më kanë shoqëruar që nga fëmijëria, kështu që nuk mund të më ndërhyjnin. Ata janë të lumtur që unë jam e lumtur. Po mua, jo vetëm që më ngacmosh, më vjen dhe natyrshëm kjo pyetje. Nëse nuk e për një moment letë mendojmë që nuk do ekzistonte, ku dëgjon teatri apo edhe muzika? Ku do ishte Laura tani? Ku mund të të shihnim? Ku mund? Balerin. Ua, të që të kërcej, di që kërcej kur je stresuar, po, këto latinet më pëlqejnë shumë. Me vërte?
Në fakt, të kërcyer ki zomba, do më shikonit. Ua, sa interesante do ishte. Po filloj po t'imaginoj unë tani, është frenova imagjinatën fare. Nuk e di, nuk e di. Me gjërat e natyrës. Ku ndoshta po, kjo mund të ishte një nga pasionet e mia të tjera. 12 vjeç të kemi parë tek Gjeniu. Sa e vogël aty. Po. Pastaj bëra atë pauzë siç e tham, do riktheve te kënga magjike me një balad. Si kujtohen ti atë momentin? Ishte kënga që më shumë ti u përfol sa mbaroja, më ishte kënga që nuk ishte në finale. Po ishte kënga që më shumë komentua. Madje mbajmë që dhe vetë artistët në puntatën post kënga magjike të gjithë përmendën që un pengu im është sikisht e Laura, pse sikisht e Laura. Po, e vërtet më kanë lumturuar shumë këto komente që kam lexuar. Nuk ka rëndësi, festivalet nuk do shkojnë gjithmonë ashtu siç ne duam. Edhe nuk do kënaqen asnjëherë të gjithë, as konkurrentët, as publiku, as vetë produksioni, ndoshta. Megjithatë, unë jam e kënaqur që ajo e ka bërë punën e saj dhe kanë kaluar më shumë se 4 vjet tashmë që ne po flasim. Edhe vazhdon të këngëtohet. Dhe unë vazhdoj të njihem për atë këngë. Dhe kjo është suksesi më i madh i një këngë. Tamam, e more atë që nuk më duhet ai trofeu. Ndoshta do më duhet në një moment të dytë mbase për ambicie profesionale. Po duke qenë se e tham edhe pak më parë që unë nuk e kam trajtuar si profesion tamam muzikën, nuk të shqetëson kjo pjesë. Po. Pastaj po të bësh një llogarinë, kemi humbur adoleshencën tënde. Nuk kemi parë gjatë asaj kohe në ekran. Ku ishte dhe çka ke bër? Jep shpjegime tani. Asgjë më shumë se sa shkollë, shtëpi dhe aktivitetet e shkollës. Po. Kam fituar një festin, e kam prezantuar gjëra nga këto që çfarë ka qenë. Po po, merresha me to. Por të kokën lavatrice. Ajo që më lodhte mua ishte se të gjithë përgjithsisht i bunin këto gjëra duke lënë orët e mësimit, ndërkohë që unë bëja orët e mësimit dhe këto i bëja ekstra. Ça thua? Mësoja shkëlqyer edhe për provime dhe këto bëja ekstra. Kam pasur një adoleshencë të ngarkuar dhe të lodhshme kur e mendoj, po kështu ka qenë gjithë jeta ime nga fillimi deri tani, kështu që nuk jam thua kështu i mësuar me këtë ritëm pune. Po, nuk jam mësuar, edhe pse ndoshta mediatikisht kam ndonjur në hije, sepse nuk është, kjo është e meta ime, që nuk e menaxhoj profilin tim, le të themi, meqense sot çdo gjë është bërë menagjim. Teknologji, menaxhim dhe çdo gjë, dhe shumë mirë që është bërë etj, sepse njerëzit mësojnë më shumë rreth teje. Po kjo është e meta ime që duhet ta rregulloj ngadalë ngadalë. Duhet ta bësh, kam shumë se do ta bësh. Pastaj jam e sigurt që gjithë njerëzit kur përmendin Laurën, të mbajnë mend me balada dhe mendojnë kështu, dhe ato janë balada shumë të ndjera dashuri. Un kam vënë shqiptar vdesin për balada një herë para punës. Po, e vërtetë. Kështu vuajë rimin dashurinë të shkretët. Nuk e di. Vdesin të qajmë një çik. Nuk e di. Baladat në përgjithësi godasin më shumë, megjithatë ka dhe balada të cilat ti dëgjon një herë, i vlerëson nga ana e strukturës, po themi, apo e kompozimit. Dhe i lë aty, nuk të bëhet i dëgjosh më. Prandaj tekstin për shembull. Mund të jenë këto balada tipike lirike që ndoshta të lodhin apo. Mund të dëgjohet në çën e parë, më beso. Tani pyetja që mua më vjen është kjo. I ke kënduar dashurisë shumë, situatëve të tilla që edhe pse gabime të tjera të tjera, po doja që të më shoqëroje mua në altar, po ti se bëre. Si ka punët Laura me dashurinë? Shumë mirë. Po, nuk ka lidhje me balada, që të qitohemi. Jo, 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 okay. Që ta shpjegoj një herë mirë. Që ti ke qartë dhe nga prandaj. Jo, jo, po mirë, unë prandaj jam aktore. Që ta bëj sa më të besueshme, jo, është e vërtetë që aty kam pasur shumë emocione. Në fakt, e di unë, sepse ai loti se më kanë pyetur vazhdimisht edhe do e di që do vazhdojnë të më pyesin. Ka ardhur, ai lot ka ardhur si pasojë grumbullimit të një sërë emocionesh. Domethënë më mblodh emocioni një performancë të parë në një skenë aq të madhe, publiku më priti jashtëzakonisht mirë, nuk e prisja. Kishte vetëm familjarët aty në sallë, ndërkohë që gjithë publiku po ti. Publiku dhe kishte nga ata që thoshin kemi ndonjë vetëm të shikojmë performancën tënde. Kjo ishte shumë për mua. E ndjeva gjithë këtë shkëmbim dhe prandaj më mblodhën gjitha bashkë dhe thash, "Ok, ky është momenti që kam pritur." Dhe kisha pritur gjithë adoleshencën në fakt për këtë gjë. Sa bukur. E kam dashur në hije muzikën. Sa qejf, edhe u përkthye shumë mirë thon ndryshe. Po do bëjmë edhe pak tash e them se unë nuk mund të rri unë pa bërë një çik tash e them. Hajde. Po ke dëgjuar ndonjë gjë për mua? Ua. Po? Po, ja ta shoj. Më update-o se s'di. Ja ta shojm këngën. Okej. Në fakt, po ta vesh re, këtu divani është shumë si krevat, gjytë është komplet këtu. Ju mendoni shumë për rehatinë të ftuarve. Po, duam që të zoj gjumi këtu edhe të çliroheni pastaj me rëndësirë që të kaloni kështu fundi. A je natyrë të çmendur ti? Jo, jo nuk jam. Jo. Jam e përmbajtur. Me vërtet? Duhet të arrin kjo përbajtja jote, s'ke dalë ndonjëherë nga kushtia? Jo, mos kam dalë. Nga kursia e rrugës? Jo, nga ajo larkë qoftë. Jo, me sa mbaj mund të më vetën, jo, s'kam s'para shquen për gjyrat të çmendura. Jo. Gabim, me gjitha të çmënduri, një loj çmënduri mund të quaj edhe interpretimin në skenë, do më thënë rolet, vazhdimisht, janë një loj çmëndurie, sepse të duhet që të dalësh
nga vetja. Pa kush roli që ti mendon se të rri më mirë deri më tani që ke provuar? Nga ato që kam interpretuar, po, që do të rikthehesh prapë. I radhës do jetë më i miri. Po. E di pse? Sepse nëse i rikthehesh një pune, un kam përshtypjen se nuk do të bësh shumë më shumë nga çfarë ke bërë. Në sensin që nëse i je përkushtuar atë periudhë që e marr me atë gjë, ke bërë më të mirën. Emocionin e herës parë nuk ta jep hera e dytë. Kështu që un nuk i rikthehem punëve. Sepse në atë moment e kam parë të arsyeshme që kjo është maksimumi im dhe e kam dhënë. Sigurisht që e mira nuk ka fund pastaj, po unë mendoj që më e mira do jetë ajo që do vi, roli që do vi. Do na thosh çfarë do jetë apo është sekret? Është sekret. Duhet vini ta shikoni, duhet të shmend, dashjë nuk thoni ju. Jo, nuk ka mbaj nuk ka shumë gjë sekret. Thjesht është një rol që më impenjon. Po, si të gjithë të tjerët, se nuk ka role që nuk ti impenjojnë, po është i plot, është i vështirë. Do vit ashtu. Ka ngarkesë shumë të madhe, po është i bukur. Nga se nga ulset. Faleminderit. Gëzohem shumë për teatrin, sepse e di që kohët e fundit i është bërë një menaxhim më i mirë. Po, dhe më pëlqen shumë. Dhe më pëlqen, po, edhe mua. Okej, vazhdo të jetë problemi që unë sa herë zohem te ato ulse, duhet ta them edhe që është gjithë teatri me mua, nuk e di pse nuk më mbajnë ato. Kthehen që të shoh numrin, si ka numrat mbrapa. Po, mbrapa. Dhe që më duhet të kurzuar, domethënë. Nuk të ndihmoj. Personazhi më problematik. Askush se presi të qeshin kurzohem unë. Gjithë e bëjnë këtë. Tani, më pak sa çfarë themem. Po pra, se kam parë dhe Brune. Domethënë, ka të kafta le të them, jo të zeta të zesa. Ti lyve, ishte paruke? Nuk kam eksperimentuar shumë me flokët, se nuk jam, madje jam hytë ato njerëz që kanë problem këtë pjesën e eksperimentimit, dyshoja do më shkoj diçka. Megjithatë, aq sa kam ndryshuar, ka qenë brenda kornizave, domethënë të që ma pranojnë dhe tiparet. Nuk e di, un kam provuar dhe paruke të zeza. Po, e si shkon në fakt. Po nuk ndihem unë. Skenë më bësh në ndryshim. Un kam qenë, kështu kam qenë e vogël. Platin. Komplet platin. Po, pastaj erdha u bra grur. Wow. Edhe origjinale jam gru. Po. Emi më mbaj deri von, kështu ka qenë. Voni kam lyer edhe flokët. Në vërtet, një gjë tjetër për cilën ti komentove shumë janë format trupore. Tani duke qenë se që ke forma sport mira, që është pak për e sigurt, e diem këtë Laura, ta kam thënë që kur kam duar takuar për të parë, unë shifja kështu, më që ti plisja. Fatma! Ashtu, po, një shqyrisht e rësira të ka i lokali. Tani, pytja im është kjo, fakti që ti ke forma të lakmuara trupore, a do të thotë që Laura flen palestër, ka një dietë drastike të ushqyer, si është puna ndaj rregullave të tjerëve që vuajm? O bobo, asnjëra nga këto. Un nuk kam shkelur kurrë në palestër. E ke seriozisht? Dhe ironia e klipit tim është që un xhiroj në një palestër dhe i tregoj njerëzve se si duhet të palestrohen. Nuk kam bërë kurrë palestër. Jo, asnjëherë. Nuk ruhem nga asnjë lloj. Është genetike? Ushqimi, është thjesht genetike. Un besoj shumë që do të thonë edhe kur njerëzit ankohen apo thonë gjëra të ndryshme, genet bëjnë punën e tyre. Pa. Sigurisht që është ignoranci të thuash që nuk duhet të ushtrohesh. Unë jam natyrë që më pëlqen, nëse do e kisha marr vendimin, do kisha filluar. Aq sa ka mundësi eci her pas here, por nuk hyn ajo tek stërvitja. E ndoshta nga që s'ka pasur nevojë kam qenë për këtë dhe. Si e? Oh, darkën e ha më shumë se çdo gjë tjetër. Mos më dëgjoni, është gabimi më i madh që mund të bëjë një njerëz, por unë e ha sepse ajo është i vetmi vakt që unë mblidhem në shtëpi, mami ka gatuar gjëra shumë të mira. Me këto këshilla që na dhe ti, unë do përfundoj 200 kg muajin tjetër. Nuk është gjë mirë fare. Mos shkon palestër, ha darkë, çfarë më bëre? Nuk e di, vetëm më thjesht genetike, bash, shumë faleminderit. Po, tamam, se muskujt i kam prej ti. Tani, gjithashtu, sikundër ne është një realitet që e dim tani më sa i takon showbiz në Shqipëri, është që vdesin mediat edhe ti trashë pak gjëra, edhe të të bëjnë me të dashur, edhe të të bëjnë me, po këtë një flirt, le të themi, një personazh tjetër të showbiz etj etj. Ti ke qenë shumë i rezervuar sa i takon kësaj pjese. Nuk zgjet, nuk do ta tregosh kurrë që ti je dashuruar, ke të dashur, nuk do vi dita që ato do shohin që u martove për shembull? Jo, jo, absolutisht do vi dhe kjo ditë, po e di kush është, un kam qenë shumë e tërhequr, edhe tani që po bëhem pak më aktive, dua që ky aktivitet të përkoj vetëm me punën time. Unë nuk kam nevojë, por derisa po sjell diçka të re, unë nuk jam në ato personazhe që duan të bëjnë zhurmë edhe nëse nuk janë duke bërë diçka. Këtë do ta vuaja. Po, nuk më pëlqen. Po, është e përsa ko unë të ndjekë si artistë të duhet duhet, a di se kë ka në krak jo artistja për shumë me përshë jo, i lidur. Jo, shumë mirë, por nëse ti di që edhe unë, që unë ndërko jam duke punuar për diçka tjetër paralelisht gjërave, do më thëmë pjesës rozë. Po, kjo do të më pëlqente. Ndërkohë që është zgjedhje shumë personale. Do të thënë, s'do bëjmë kurrë tash edhe me për ty.
Po, ti do më thuash kur ke apo çfarë të dashur? Shpresoj të bëhen thashë theme për mua. S'më pëlqejn këto gjëra. Po do bëhen, është e pashmangshme. Po, mirë. Unë do ta zbuloj se ke të dashur, do ta nxjerr. Që ta dish, Laura. Nga ty do ta kem të keqen. Nga unë. Duhet ta mësosh. Gjithashtu, kam edhe një pyetje tjetër. A ke miq shoqërinë showbiz apo edhe këtu që preferon të rish larg? Bën shoqë vajzat të showbizit? Jo, me çka parë dëgjuar i duhet sa shoqërisë në showbiz njerëzit. Nuk është ajo arsyeja, por unë dita ime nuk më lidh me njerëz të ekranit të showbiz-it, si mund ta quaj. Showbiz. Po kur të fillosh të jesh në kompeticione do të jesh, besoj, më shumë në kontakt me njerëz të famshëm. Patjetër, patjetër, por domethënë kjo nuk pengon asgjë, nuk ndryshon asgjë, shumë mirë do të jetë. Po, a nuk e bën, a nuk mendoj që njerëzit mund të thonë, "Laura është më e madhe se nuk na ka shoqë, që nuk ka shoqë asnjëra nga showbiz-i." Do vi ku kësa shëtë e miratës dhe jetë kë. Nuk besoj, jo, unë nuk jam mundje madhe, asë nuk kam qëtu rezerva për miqësi, nuk është ajo. Por dita i me thash, lidhet me të tjera impenjime, me njerës të tjerë, dhe aty ndoshta, që janë më pak, po, që janë ndoshta më pak mediatik, kjo është arsyeja. Po. Tani, me që se ju që jeni gjithkohës në televizion, Jo lidh puna më shumë. Ja, në shohen, qëfar të bëjmë, kam ca mendime, unë tani. Me që se jemi në fund, pa të keqësish këmë mutajë artistik, do më thuash pa projektet e radhës, qëfar këndër më të bësh, ku do të shohen? I radhës është... Do t'jetë një këngë tjetër. Me vërtet? Me pa tjetër, po. Ritmike, balada, pa koma se këndër mundje. Nuk e di, nuk e kam vendosur. Nuk e kam vendosur, vërtet. Edhe më duhet një moment shumë i frymzuar që unë ta ndaj mendjen dhe kjo është e dura. Fati është që kemi kohë dhe kemi dhe goxha materiale edhe për të ndarë mendjen. Po, po i shqytoni, vendosim në studio. Ndërkohë do jesh aktive edhe në teatr tani, një vepër tjetër, apo? Po, është një vepër tjetër, premiera së cilës nuk është ndarë ende. Koma data. Data, kështu që do ta marrim vesh. Vazhdosh janë dhe projekte të tjera për jashtë Shqipërisë që presin përgjigje, por duhet të shikojmë. Në lidhje me reklama apo po. Në vërtetë? Të përqindë kjo pjesë, ti je pjesë e reklamave, spoteve? Po, kam qenë edhe më herët. Edhe spote radiofonike apo gjëra të tilla, po. Kam bërë gjithmonë. Everywhere, Laura. Domethënë do vazhdosh të mbetesh për shumë kohë mes dy dashurive të tua, teatrit dhe muzikës. Shumë mirë, edhe ato më duan shumë në fakt. Kjo gjë e mirë mbi të gjitha. Unë të falenderoj shumë që ishe me mua. Faleminderit edhe ti. Duhet një jashtë më të mbarë të bukur, plot dashuri pozitive. Dhe një super mega për çafirin. Vazhdoni shkëlqeni kështu siç jeni. Faleminderit. Midnight November. Me që se jemi në fillim javë tani më dhe ju jeni ezauruar, besoj duke prenotuar se ku do shkojnë, duke shpenzoni, ku do shpenzoni fundjavën, që ishte super ftohtë dhe zdi me shumë gjasa keni qenë në shtëpi. Jam e bindur për këtë fundje. Por gjithsesi, nga jona të premte prenotimin ua bëj unë, madje për gjithë javën pa merak fare, mjafton që ju t'jeni në INTV. Sintonizojeni aty dhe shikoni gjithçka të bukur që sjellin për ju, që në fund të ditës rezultati do të jetë gjithçka bares me In for Life. Në orën 22:00 pini një kafe me çunat. Jo kafe së zhdar, le të them një çaj, një kakao të ndër gjithçka tjetër çfarë të doni ju. Ju presin çunat e trejave me energjinë që ato din sjellin gjithmonë dhe më besoni sot keni diçka shumë interesante për diskutuar që do ju vlej në fund fundit. Do thoni pse? E keni parasysh atë situatën kamufloze dhe le të them të tmerrshme sa i takon parkimet në Tiranë. Shumë e vështirë gjesh një vend parkimi. Prandaj ne lëm gjithë lekët e mutur në për taksi për shembull. Okej, tani ka dhe mundi të ndritur si punojmë që të ditë parkojë, po nejse, nuk është kë problem. Ti me zore gjenë një vënd parkim pritë, se kam një situatë shumë nice të këndshme në mëndje. Më ndonë shpesher që me zore gjenë një vënd parkim, pasi jam së rolatur 2 orë, një vënd ka gjësha i, djerësit të më të shmëndem dhe sa e parkojë, se kam pak timonin problematik, le të themi dhe këto, dhe në fund fare del një djal nga hiqë dhe thotë, po të lutëm, dhe ti duhet japsh një mileshin këti, në fund të fundit, më beson një kafe gotë, mjafton një kafe, kështu që për kështu situatër, qëfar përbëhet në parkimet publike, planet e së ardhmes në Tiranë do diskutohet gjerë e gjatë dhe besoj situata më fani se kjo që ju ndava unë me ju do ndajnë djemë të trejat në 22:00, Mateo dhe Rudi janë të gjithë për ju. Për të kaluar të kri transmitimi, një dozë të këndshme thashe theme, është që besoj e keni marrë gjatë fundjavës dozën e dur të thashe themeve nga Alba, që të zabëj shumë mirë këtë. Unë, pjesa që shohë me shumë dëshirë dhe dashurit e Gossip Girl, është ajo pjesa ku është Niko, janë dy Niko, i dy fishuar tani më, Good Niko dhe Bad Niko, ku është një foto dhe Niko, me ato komendet të ti pikante, njerë flet mirë dhe njerë flet keqë për personajës në fjallë, është për të mosu
humbur batutat e ti janë për të shënuar në blog. Më besoni, keni ritransmetimin e kësaj në orën 21:00 dhe menjëherë pas Gossip Girl do të keni ritransmetimin e Geek Room ku flasin për teknologjinë, gjithçka që duan këtë fundit, të shijon ka super talent, të ftuar ka Albo gjithashtu, bëjnë një lojë për çefin e tyre që përkthehet në çefin e tjerë që do t'i shohim. Kam përshtypjen se fola shumë. Shohim një këngë tani. Sa për shtatë shkon me këngë në situata momentale, I'm coming home dhe unë shpire, se keni fiksim t'i fokusoni këto? Vëm që të më fokusoni mua se kam shatët jashtë, sot ju mërinë me jastiqet e botës. Do shojmë pak se qëfar keni shkruar në Facebook, interval, benja gjithë komente dhe mundshme që ju keni bërë, se ishte shumë temë interesante dhe pikante. Qëfar do braktisni, do thënë, nëse do braktisni gjithë shka, për qëfar e syrë do t'a bënit këtë të fundit? E keni vënë re që unë kam problem të flasë, ku kam shumë bashtinglore afer, me eliminori bashtinglore në zë fjallë të mutu e që mu të themë. Po strishat sensuali kam super përmëndër, të vetë me gjë që diti themë, këshu pa u menduar dhe herë, janë rrjetet tona sociale, ku ne jemi non stop me ju dhe kërkëm që dhe ju t'jeni me ne, këshu t'jeni in for life dhe gjithë gjë të tingloj më argëtuese në fundit. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.pikal, ku aty keni të shfrenuar madje çdo lajm sa i takon çështjeve sociale, por edhe showbizit, pse jo, kështu që bëhuni pjesë jona në rrjetet tona sociale. Tani do braktisja gjithçka vetëm për këtë ose për atë arsye. Ky është mendimi i pastër që kanë dhënë gjithë fan lovers në komentet e ditës së sotme, ne lexojmë të fundit kështu për të bërë përshëndetjen e për të takuar nesër pastaj. Prit se do ja tani me Mirlindës, shumë fanatike në komente. Përshëndetje, do braktisja gjithçka nëse do t'i humbja me të dashur dashurit e mi. Lorena thot dikush që unë e dua do ma kërkonte këtë gjë për familje nëse dikush do kishte nevojë për mua. Ndërsa Esterina thot nëse butrin do më thoshte martohu me mua. Si vogla e skatëm për martesën momentalisht. Meli thot nëse do ma kërkonte njeriu që kam në krah po, pra asgjë dhe pra s'kon tjetër do ta bëja. Ndërsa Alesia thot do praktikisht gjithçka nëse zemra ime do të rikthehej dhe më kërkonte përsëri të pajtoheshim. Jeni zënë, nuk është mirë tani së shjavën kështu me zënga, prandaj çfarë duhet bësh ti? Merr dhe bëj një mesazh të bukur ku t'ia shpjegosh gjithçka ose prit. Me Telekom Albania e kam idenë. Merr telefonin, aty ke Telekom Albania pa diskutim dhe bëj një mesazh të tipit dua të flasim, bëja dram situatës se funksionon gjithmonë, bëja dram, duhet takojmë se s'von kam diçka të rëndësishme për të thënë. E po u takuat pastaj, është një gjë tjetër që quhet kimi dhe ju me siguri do pajtoheni dhe gjithçka do shkojë shumë mirë. Për këtë do ndihmoj Telekom Albania, madje nëse do ti kontrollosh profilin, dashur çfarë ka postuar, se kur ka qenë online herën e fundit, do mund ta bësh me 4G-n që sjell Telekom Albania për herë të parë në Shqipëri. Nëse ti je pjesë e Telekom Albania, ti je sigurt që do të jesh më pozitive dhe më bukur pastaj. Vazhdo me komentet e tjera, ku e lash nuk e mbaj mend. Te Alesia. Greta thot, nëse do të paguajnë njëri biletën e avionit dhe qëndrimin për jetë në Tokyo. Që vjet i kishte fiksim të rrihej në Tokyo, e mbaj mend. Ndërsa Warda thot, do praktikisht gjithçka nëse bëhet fjalë për lumturinë e time dhe të familjes time. Reis thot, do praktikisht gjithçka nëse merr vesh që Interi ka fituar kampionatin në Itali. Një emër shumë i çuditshëm që nuk di ta lexoj. Thot, do praktikisht gjithçka nëse një vend tjetër të botës do takoja njerëz që janë realist dhe jo falso, real dhe jo plastic të ndryshë. Dërsa Enidona, po do praktisja gjithë shka për dashurin e vërtet, jo për dashurin me interes, po për dashurin lidhus, apo për dashurin lidhus o dëndau nesër, po për dashurin me mashtrime, por për atë mendjen të pastra e të sinqerta që zgjas për gjithmonë, sa e bukur. Ndërsa Donatella, jo Versace, po Hana, i thot nëse Justin Bieber do propozonte për martesë, të gjithë dashkët martohen. Ne vutre ju, dëgjoj, sot njerë jo se iku dita, as nesër mos u martoni së shtërs, flasim për nga java, ne takohemi nesër, mirupafshim. Boom, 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 boom.